Zotri Berisha, tani, pyet një klientin tuaj se çka ka dëshmuar ai në rastin tim. Me çka më ka akuzuar ai mua? Me çka ai më ka rrezikuar mua në këtë lënd time? Le të thot çka do që mua ka mundur të më rrezikoj në këtë lënd. Të paktën një fjalë dhe ta thot. Përveç që ka bërë një show për Radon Qiqin dhe mediat. Mendoj se po. Në mesin e të tjerëve. Zotri Berisha, unë e di që ju paguheni nga klienti juaj, që ti përfasoni interesat e ti, por me gjithat kjo nuk është e vërtet. E vërteta është, kësi që kam thënë edhe më herët, se personi i parë nga prej cilët e kemi marë lajmin, ka qenë Radon Qiqi, dhe mendoj se kjo është në proces verbal. Dhe është e vërtet, se unë kam marë thirrjen telefonike, pasi që ai ka qenë një person i rëndësishëm, ka qenë komandant, ka marë pjesë në luftë. Zoti Berisha? Unë nuk e di se pse klienti juaj ka ikë nga Sarajeva për të ikur përgjegjësisë. Unë kam qenë në një situatë ngjajshme, por megjithatë ja ku jam dhe jam në burg. Unë e kam ditur se do të burgosem. Ata bile edhe më kanë treguar se çfarë dënimi do ta marr, sa do të rrinë në burg, por unë nuk i kam besuar kësaj. Dhe unë e kam lajmëruar prokurorin dhe policin 6 muaj para se të ndalohem burgosem. Po pse klienti juaj ka ikë? Thank you, Mr. Turkovic. Në rregull, faleminderit, Zoti Turkovic.